بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أتر الأبدية ذا فلندريمي تشوفر الله سبحانه وتعالى ati i bëjmë lavt prej ti i ndim dhe falje kërkojmë mbrojtje prej Allahut nga të këqijat e shpirtit ton dhe nga mëkatimet në punët tona, atë që Allahu e udhëzon në rrugën e drejt, nuk ka kush që ta devijoj, dhe atë që Zoti e lën në lajtitje, nuk ka kush që ta udhëzoj. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut, një i vetëm i pashok. Dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Ska dyshim se fjalet më të drejta, më të sinqerta janë fjalet e Allahut të gjithë pushtetshëm. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit ton Muhamedit alaihi salatu wassalam. Gjërat e këqija janë ato të shpikurat në fe. Çdo sajes në fe është bidat, çdo bidat të dërgon në humbje dhe çdo humbje përfundon në zjarr. Sonte do të vazhdojmë me temën e re prej librit të tauhidit nga autori Imam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alaihi. Dhe këtë tem e ka tituluar Çfarë është treguar për magjin. Dhe kur jemi te çështja e magjis, nuk është një gjë e panjohur për masën e gjan. Në çdo shtëpi flitet për të, diskutohet, dhe nëse shikojmë historikun e këtij mëkati, ajo daton herët dhe këtë e fakton gjithë ato informata të studiuesve dhe historianëve, të cilët kanë argumentuar përmes gjurmëve të civilizimeve të ndryshme se tek këto qytetërime të lashta ka qenë prezent magjia. Dhe ka dokumentare cilat e nga zemë përgaditur për këtë qështje, që tem diskutimi, sjarimi, kanë magjin të këto civilizimet të lashta, si në Babiloni, të ke Egjiptasit vjetër, si njëna si civilizim në vete, të ke Persianet, Indianet, Greket, Jehudët dhe Nazaratistet. Po ashtu magjia ka qenë edhe në Evropën e vjetër, tek arabët para zbritjes së Kur'anit, tek muslimanët po ashtu është prezent në Amerikë, siç njihen edhe popujt e lasht Maja, pastaj edhe në kohën bashkohore. Pra çdo herë
që në kohë të hershme dhe ende vazhdon kë fatkeqësi, pra magjia ta shoqëroi shoqërinë njerëzore. Kjo vepër iblisie, pra magjia, është një vepër nuk do mend e djallëzuar për të arritur të kjo duhet personi me bo shirk, me bo kufër. Dhe për këtë Imam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi e vazhdon librin e tij Kitabu Tauhid me temën që flet për magjinë. Pasi që në temat e kaluara ka folur për shirkun dhe rrugët cilat çojnë tek shirku, cilat dërgojnë tek idhujtaria. Pasi që magjia nuk mund të realizohet, nuk mund të ekspozohet vetëm se përmes rrugës së shirkut, kufrit, asaj që bjen desh me monoteizmin, është për shtatshmëria që të vazhdohet me këtë temë, pra me magjien, dhe ti tregohet vendi i merituar në Islam. Dhe vendi i saj është se ajo hyn prej mëkateve të mëdha, prej gjunave të mëdha, që personi siç e potencuam nuk mund ta realizoj vetëm se duke u bë i dhujtar, i paudh, njëri që e kundërshton tauhidin, monoteizmin e Allahut subhanahu wa taala. Magjia gjithsesi ka kuptimin e asaj gjëje që i fshihet shkaku. Pra një vepër e cila ekspozohet, porse nuk i dihet shkaku se nga erdhi deri tek ajo gjë. Dhe për këtë arsye është quajtur magji. Gjë që i mshihet shkaku i ekspozimit të saj. Ndërsa në shariat janë veprime magjike, yshtje, njëjat që frihen në to, e cilat ndikojnë në trup dhe në zemër negativisht. Ose me sëmurje rezulton, ose me mbytje. Pastaj ndikime tjera negative janë ndarja e burrit nga gruaja dhe Allah subhanahu wa taala ka përmendur në Kur'an lidhje me këtë gjë të satanizume ndër ajetat që është i njohur për juve është fjala Allah subhanahu wa taala o min sharrin nafathati fil uqad dhe kërkojmë mbrojtje prej të keqes se atyreve që fryjnë në nyja. Pra qëllimi, frynë në nyja, kjo metod e praktikimit të kësaj magjie ka qenë njohur të karabet, ku grat e kanë praktikuar këtë gjë të shumtuar. Dhe, kur themi të arabet, dhe neve e përmendëm edhe të jehudët që ka pas magji, njëri për jehudëve i ka bërë magji profetit, sallallahu alaihi wasallam, ku magjia ka ndikuar tek ai që profeti mendon të se ka bërë një punë, por se në realitet nuk e ka bërë. Pastaj ka ardhur Gjibrili alaihi salatu wassalam, i ka bërë rukje dhe i është larguar magjia me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Sa i përket ndarjes së magjisë, dietarët në përgjithësi e ndajnë në dy lloje, magjia e vërtetë dhe ajo që krijon iluzione.
Dersa disa dietare shtojnë edhe llojin e tretë të magjisë që emërtojnë magjia metaforike. Kur jemi te magjia e vërtet, është ajo magji që shkakton smundje apo mbytje, ndërsa tek lloji i dytë, magjia që krijon iluzione te njerëzit, është ajo magji e cila e bën litarin që të libret apo gjëra tjera që ta bëj magjin tek një person që mjaput dorën, në realitet nuk japut, krijon iluzionet tek njerëz se më të vërtetë është duke masakruat person. Aleikum selam. Ndërsa ajo metaforike janë ato magji që krijojnë lojna të ndryshme në cilat në kuptimin gjuhësor quhen si magji, por në realitet nuk janë ato lloj magji në cilat mund të bëhen përmes djallit të mallkuar, por janë lojna të cilat njeriu i mëson dhe ato shkaqe që e bëjnë për t'i mashtruar të tjerët, dhe pasi ti kuptojnë ato shkaqe, e din se nuk qenë ka magji, por qenë ka një loj. Dhe për këtë arsye kanë emërtuar si magji metaforike. Sa i përket lojt të parë dhe të dytë, ajo ka të bëj direkt lidhje me djajët e mallkuar. Pra pa ndihmën e shejtanëve nuk mund të realizohen. Imam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi, për ta argumentuar këtë temë se magjia i përket mëkateve të mëdha, ka sjellur ajetin kuranor ku Allah subhanahu wa taala thot: "Walaqad alimu lamin ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." Që do thot, në të vërtet ata jehudët, këtë ka të bëj lidhje me jehudët, e dinin se ai që përvetësonte këtë mjeshtri, është qëllimi për magjin, nuk do të kishte kurfar të drejte në mëshirën e Allah subhanahu wa taala në jetën e përhershme. Ky ajet kuranor argumenton qartë se ai i cili merret me magji, ai është pa besimtar dhe nuk mund të ndodhë që njeriu me iman me realizu magjin. Por se njeriu i cili nuk ka iman dhe atë e ka kapluar dhe e ka pushtuar errësira e kufrit e shirkut, ai person mund ta realizoj magjin. Këta të poshtër, pra jehudët, e kanë lënë Teuratin, ligjin e Allahut subhanahu wa taala, që ishte dritë për ta, udhëzim dhe orientim drejt mirësive dhe begative të Allahut subhanahu wa taala. Këta të marë, këta idiot, e kanë hudhur të Teuratin dhe janë marë me magji. Dhe mu për këtë, edhe janë bërë pa besimtar. Ka sjellur dhe një pjesë të ajetit, ku Allah subhanahu wa taala thot, ju minune bil gjipti vë tagut. Ata e besojnë gjiptin dhe tagutin. Omeri, radiallahu ta'ala anhu, ka thonë, el gjiptu es sihru. Gjipti është magji. O tagut është shejtan. Dërsa taguti është shejtani. Dhe të terminacioni gjipt nuk mund ta përkufizojmë vetëm se magji, por çdo gjë që e kundërshton tauhidin, çdo lloj kufri, idhujtarie. Po ashtu edhe tagut hyn shejtani, dhe ne në ligjratat e kaluara kemi
Saruar, atë që ka thënë Imam Ibn Qayyim el-Jauziye rahmetullahi alayhi, ku i ka përmend 5 kokat e tagutëve. Dhe koka e parë ka qenë Iblisi, rahmetullahi alayhi. Po ashtu Imam Ibn Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi e përmendi e thërë një thënje të Xhabirit radiallahu ta'ala anhu, ku thot e tawagit kuhanun, tagutët jenë falgjorët. Dhe falgjorët jenë ata që merën me ata që kinë se din të ardhmen, gajbin, të shëftën. Kane janë ziru alejhim u shëjthan, atyre janë zbritur shëjtani, djalli malkuar, fi kulli hajin wahit, për gjdo fis, për gjdo kabile, nga një falgjor, nga një magjistar. Dhe këto fise janë shkuar dhe kanë marë rekomandime, udhëzime të djallëzume nga këta falgjor, nga këta magjistar. Dhe e kanë lënë rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Më pas, për të fuqizuar më tepër atë se magjia është mëkat i madh, dietari i nderuar Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi e sjell një hadith nga Abi Huraira radiallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, se vërtet i dërguari i Allahut alayhi salatu wasalam ka thënë, ishteni buseba mu bikat, largajoni, shmanguni 6 gjërave shkatruese. Kalu, i kanë thonë sahabit, kur e kanë dëgju këtë thënje të Resulullahit alayhi salam, largajoni 7 gjërave shkatruese, i kanë thonë pejgamberit alayhi salatu salam, ja Resulullah, wa ma hunne, o i dërguari Allahut, cilat jenë ato? Kal, është shirku billah. Ka fillu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me i numru këto 7 gjërat shkatruese, mëkat të mëdha. Dhe ka startuar me idhujtarim, me i bo shirk Allahut, ka thënë. Kjo e para. Wa sihru, magjia. Wa katlu nefsi leti harram Allahu illa bilha. Dhe me mbyt një person pa të drejt, person cilin e kanë ndalu Allahu me ekzekutu, vetëm se lejohet në atë që është e lejuar. Wa aklu riba, me katë tjetër ka vazhdu profetit duke thonë se edhe me hongër kamaten prej gjunave shkatruse. Wa aklu malil jetim, edhe me hongër pasurin, me kesh përdor pasurin e jetimit. Vë të walli jo me zahpi, edhe me u largu prej fushbetejes, me lan fushbetejen, një këtu shpinder, me lan vlasën e tu musliman, ata me luftu e ti me i trahtu. Vë qathul muhsanatil gafilatil mu'minat, dhe me i akuzu gratë e ruajtura pa fajshme besimtare, me akuzu me shpifje, me amoralitet. Këto janë ato gjunaat, ato mëkatet që profeti sallallahu alaihi wasallam i ka përmendur. Kur jemi të shirku dihet, kemi i përmendur në ligjrat të kaluara, sa është padrejtësia më e madhe që robi njeriu mund ta bëj në këtë jetë, dhe se këtë mëkat Allahu nuk e fal në ditën e gjykimit. Nuk ka pendim ku njeriu e dorëzon shpirtin. Ndërsa te magjia e përmendëm edhe llojet e saj, mbytja e personit pa të drejtë vetëm në atë rast ku e ka liju Allah subhanahu wa taala, dhe ka tregu profeti se cilë person e lejohet shteti me mbyt, jo personi
ekzekutime individuale, mu që muslimanin kryen veti me ekzekutu, porse çështja e implementimit të vendimeve të shëriatit i takon pushtetit dhe jo individeve. Këtë kemi përsëritur disa herë. Dhe ka përmendur profeti alayhi salatu wassalam se duhet mbytet ai person i cili ka mbytur dikant. Duhet mbytet i martuari i cili kryen kurvëri. Duhet mbytet ai i cili e le fen islame. Ndërsa te ushqimi me riba, ribaja është prej gjunave të mëdha, prej mëkateve të mëdha, dhe argumentet nga Kurani dhe hadithi janë shumë kërcënuese, pasi është i mallkuar ai që ushqehet me riba, dhe Allahu i ka shpallur luftë atij personi që merret me kamat. Ndërsa dhe keqpërdorimi i pasurisë së jetimit është prej gjunave të mëdha, dhe jetim konsiderohet në islam ai person, ai fëmijë që nuk e ka arrit moshën madhore dhe që i ka vdekur babai. Dhe jo sikur te ne, që konsiderohet jetim edhe ati që i ka vdek nana e babën e ka gjallë. Në islam, jetim konsiderohet ai që nuk e ka babën, ai fëmijë që se ka babën. Dhe kështut islami i stimulon dhe i motivon dhe i përnajmëron besimtarët që me pas kujdes në pasurin e jetimit. I mos më ja keq përdor, por më qeni drejt, i mëshirshëm, i butë, dëshëmirës me të. A i ka nevoj për ndimin e vëllezërve të vetë musliman, dhe jo me u bo keq përdoruas dhe me u bo person i cili i hanë ushqimin e ti, dhe kjo ushqim do tjetë zjarë për atë kriminel në ditën e gjykimit. Ndërsa largimin nga fushbeteja, kur të shpallët, aleikum selam, gjihadi sipas shëriatit, dhe muslimanët e kanë për obligim të luftojnë, muslimanët nuk i lejohet të lefrontin, por duhet të luftojnë. Duhet të luftojnë dhe të mos ju përngjasoj munafikëve, të cilët dihet historikisht se dhe të kanë lanë betejën e Uhudit dhe në kthyer në Medinë, apo dhe betejat të shumë të tjera. Pra muslimanit duhet të qëndrojë deri në fund, dhe duhet të di që nëse e godet arma armikut dhe ai bjen duke qenë në mbrojtje të kauzës së vërtet islame, ai do të jetë prej shpëtimtarve, prej atyre që Zoti do t'ia falë gjunat me pikën e parë të gjakut që den nga trupi i ti dhe pikon në tokë. Pra kemi fjalën për luftën e shenjtë që bëhet sipas kushteve që i kanë sqaruar dietarët dhe jo sipas sqarimeve të atyre që janë kapluar përmes emocioneve të pabalansuara. Ndërsa akuzimi i besimtarëve, motrave muslimane me shpifi, me gjëra, kjo është prej gjunave të mëdhaja, dhe ndytja e nderit tjetërkujt është normal prej mëkateve të mëdha, nga se nderi, pasuria dhe gjaku janë të shenjtë për muslimanët. Duhet me i mbrojt dhe nuk duhet me i cenu. Ti kthehemi temës, pra të magjis, mësimi magjis dhe me jo mësuar dikujt është dhe prem kufri. Njeriu pra bën kufr me të dhe nuk i largohet, nuk i lejohet as t'i shkoj mendja personit që vetëm të shprej interesim se si është magjia dhe se si bëhet magjia. Nëse kjo është ajo rruga e parë që shejtani mundohet me e tërhek individin, besimtarin dhe përmeqit në qërësokak, në rrugën e rësirës së kufrit, shirkut. Se i përket vendimit të shëriatit në lidhe me magjistarin, Imam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alaihi ka sjellur
Fjalën nga Xhundeb, ku thot transmetohet mërfuan deri tek pejgamberi alayhis salam nga ky sahabi, që thot haddu sahiri darbatun bisayf. Dënimi i për magjistarin është goditja e ti me shpat. Se për këtë këti kësaj thënje, Imam Albani rahmetullahi alehi në silsile të dhaife numër 1446 thotë se kë nuk është hadith sahih, është dhaif, por se është e vërtetuar dhe thënje autentike e këti sahabiu. Pra, nuk mund të themi këti hadith i vërtet, por i themi thënje e sahabiut. Poshtu ka përmendur në, e ka sjellur një e thër tjetër në prej Sahih Buharit, ku Dejjale ibn Abada thot katebe Umaru, ka shkruar Umeri i biri i Khatabit radiallahu ta'ala anhu, an yaktulu kullu sahirin wa sahira, që me i ekzekutu, me i mbyt çdo magjistar dhe magjistare. Qal fa qatalna 3 sawahir, dhe i kemi mbytur 3 prej tyre. Poshtu nga Hafsa transmetohet radiallahu ta'ala anha se ka urdhëruar vrasjen e një magjistarje, cilën i ka bë magji, dhe ajo është ekzekutuar. Imam Ahmedi rahmetullahi alaihi thotë se transmetohet prej 3 shokëve të Resulullahit alaihi salatu wasalam që është implementuar, është zbatuar ky vendim i shariatit. Dhe qëllimi për 3 sahabi ka qenë për Xhundebin, për Hafsën dhe për Umerin radiallahu ta'ala anhum ecmain. Tani t'i kthehemi meseles së dënimit të magjistarit në Islam. Çfarë kanë thënë dietarët lidhe me këtë mesele? Nga së dhe këtu në shfaqen mendime të ndryshme. Mendimi i parë thonë është obligim të mbytrit e magjistarit edhe nëse pëndohet. Nuk i pranohet pendimi. Këti mendimi janë imamet Ebu Hanifja, Maliku dhe një transmitim prej Imam Ahmedit, Allah im shërof të gjithë, dhe këtë transmitim të Imam Ahmedit e kanë marë si mendim me dhebi i Hanbelive. Argumentet e këti mendimi se magjistari është kafir edhe nëse ai pendohet, nuk i pranohet pendimi, kanë sjellur si argument ato thënje që i lexuam më lart, dhe se tek Malikit po ashtu e përmendin, është se zindikit, dezertorit, mashtruesit nuk i pranohet pendimi, ashtu edhe magjistarit nuk i pranohet pendimi dhe duhet të ekzekutohet. Pastaj thonë se mbytja magjistarit ishte tradite Khulefa Rashidinve. Pra, mendimi par i adresojnë ekzekutimin e magjistarve si tradit të 4 khalifeve të drejt. Pashtu vërtetohet edhe në, si që përmendëm, prej Umul Mu'minin, prej Hafsës, radiallahu ta'ala anha, e cila e ka ekzekutuar, ka urdhruar me ekzekutu magjistarin. Mendimi dytë, thonë është obligim mbytja magjistarit, është obligim mbytja magjistarit, duke qenë pabesimtar. Pra nëse e vepron magjin, dhe magjia e ti
realizohet në atë mënyrën që nuk e arrin kufrin dhe që nuk pendohet. Pra ajo magji që arrin kufrin dhe nuk pendohet, ky magjistar duhet të mbytet. Ndërsa nëse ai magjistar e ka bërë një lloj magjie e cila nuk e ka arrit gradën e kufrit, atëherë ky person nuk ekzekutohet, nuk mbytet. I këtij mendimi është Imam Shafiu rahmetullahi alaihi, dhe thot se duhet pyetet personi që është akuzuar për magji se si e ka bërë magji. Nëse e ka bërë magjien me kufër, me shirk, atëherë ekzekutohet. Dhe nëse nuk e ka bërë, nuk ka ekzekutim për të. Pastaj se apranohet pendimi i magjistarit, Allahu alem, ajo që është më drejt në këtë mesele është se pranohet pendimi i magjistarit, ashtu qysh është pranuar pendimi i magjistarve në kone faraonit, kur e kanë pa mrekullin cilin e ka shfaqur Musaja alayhi salatu wasalam për ballë tyre, dhe cilët kanë deklaruar më një herë që ne besojmë Zotin e Musajt dhe të Harunit. Pra ka pendim nga magjistari, dhe nëse pendohet, ky magjistar nuk duhet të ekzekutohet. Nëse pendohet sinqerisht dhe vërtetohet pendesa e tij. Në meselen tjetër, çfarë duhet të bërë me qoftë burr apo grua, është magjistar, duhet të ekzekutohet. Këto janë ato mendime që i kanë shfaqur dietarë në lidhje me këtë mesale. Dhe mendimi i saktë këtu është se nuk ka dallim mes burrit dhe gruas, nëse janë magjistar, të dy duhet të ekzekutohen. Dhe sa i përket asaj se nëse pendohet, atëherë mendoj Allahu alem se nuk duhet të ekzekutohet ai magjistar i cili pendohet prej magjisë dhe i kthehet imanit, besimit, ashtu qysh i është pranuar dhe pendimi magjistarëve në kohën e Musait alayhi salatu wassalam. Tema tjetër që vazhdon Imam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi është e titulluar sqarimi disa llojeve të magjisë. Pra është bashkangjitje e temës tjetër dhe ka startuar me një hadith që e transmeton Imam Ahmedi rahmetullahi alayhi, se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: innal iafata wat-tarqa wat-tiyarata min al-jibti. Parashikimi i zogjve, shenjat dhe fati prej shpendeve është magji. Kjo është thënia e profetit alayhi salatu wassalam. Aufi, njëri prej transmetuesve të këtij hadithi, që është në senedin që transmeton Imam Ahmedi, që thamë, thotë se parashikimi nga zogjet është arritja e asaj bindjes që njerëzit e kanë marrë. Nëse zogi shkon këtë drejtim, do të ndodhë kështut apo ashtut. Ndërsa shenjat janë vijat që bëhen në tokë. Arabët në tokë kanë zatu vija dhe përmes tyre ja kanë lexu dhënat personit. Ndërsa sot, që është në trend, sidomos të gratë që e praktikojnë, që shikojnë filxhanin. Kjo është ajo magji që e ka quajtur Resulullah alayhis salam, dhe nuk mund të thuhet se jo, kjo nuk është magji, po është fall. Po falli pejgamberi alayhis salam me këtë hadith e ka quajtur prej magjisë. Hasan al-Basriu rahmetullahi alayhi thot se Gjipti, kjo magjia, ka thonë, është zëri i shejtanit. Që shejtani, mes këti zëri, inspiron të këta falxhor dhe i jep shumë informacione të rreme. E kemi diskutuar në një temë se si shejtanit gjiten në lartësitë qiellore për të ndëgjuar
informacionet që vijnë nga lart dhe për të vjedhur ndonjë informacion, ndonjë lajm dhe janë yjet se të godasin ata me të orët dhe ndonjë të vërtet që ju shpëton e marrin, ja bashkangjesin gënjeshtra të tjera dhe shkojnë tek fallxorë. Më pas Imam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi ka sjell nga Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu në huma që thot kale Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam ka thon i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallam men i këtëbëse shëbëtem minën nëgjumi fa qad i këtëbëse shëbëtem minën sihri zade me zade kush merë diçka nga astrologia aj ka mësuar diç nga magjia të shtoj çfarë të shtoj. Kjo është një e profetit alayhisatu sallam dhe kur jemi tek astrologjia është ajo shkencë e djallëzume e cila përmes yjeve tregon se çfarë do të ndodhë në tokë apo çfarë do të ndodhë tek njerëzit. Këta njerëz të djallëzum i mashtrojnë njerëzit apo siç është në trend horoskopi që përmes yjeve ju tregojnë fatin njerëzve. Ndërsa sa i përket mësimit të astronomisë që merret me lëvizjen e yjeve, diellit, hënës, fazat e hënës e këto, kjo është shkencë e mirë së ardhur dhe që shton argumentet për me fuqizu imanin, nga se njeriu ku i sheh këto argumente dhe lëvizjet e yjeve dhe të planeteve se në çfarë mënyre janë sistemuar në hapësirën qiellore, se si me atë precizitet i nënshtrohen ligjit kozmologjik që Allahu subhanahu wa taala ka bërë emër, njeriu shkencëtar i ndërgjegjshëm, ai jo se do ta mohoj krijuesin, jo se do ta mohoj Allahun subhanahu wa taala, por se do ta pohoj monoteizmin, do ta pranoj dhe do të jetë vërtetues dhe argumentues i besimit të drejt dhe do të jetë prej thyrësve që do t'i largojnë njerëzit nga rruga dhe nga idujtaria e shumtume. Prandaj, mësimi i astronomis nuk është përqëllim në këtë hadith, por është përqëllim ajo dije që njerëzit përmes yjeve mundohen me tregu të ardhmen, me tregu të mshëftën dhe me thonë se yjet kanë ndikim dhe jënë determinuos të fateve të njerëzën dhe gjërëve tjera në planetin tonë. Kjo është prej magjisë, kjo është prej djallit të malkuar dhe njeriu duhet të urej këtë gjë. Pastaj ka sjellur një hadith tjetër nga Ebu Hurera radiallahu ta'ala anhu, hadithi është kush e lidh një nyje dhe frynë në të, ai ka bërë magji. Kush ka bërë magji ka bërë shirk, e kush i mbështetet diçka e lihet në dorë të saj. Ky hadith është i dobët, ka vënë dobët Imam Albani rahmetullahi alayhi në Daiful Jami', një nga librat e tij fenomenale, dhe nuk kemi nevojë të argumentohemi, dhe neve na mjaftojnë argumente sakta dhe hadithet e sakta se që tregojnë se magjia është shirk, magjia nuk mund të realizohet ndryshe vetëm se përmes mohimit të Islamit. Pastaj ka sjellur një hadith tjetër nga Abdullah ibn Mesudi radiallahu ta'ala anhu ku thot anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal se vërtet i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thën ela hal unabbiukum man adhu a dëshironi se t'ju informoj që t'ju tregoj se çfarë është e përfolura hien nemime ajo është përgujimi el qalatu bejnë nas thashe thëmet mes njerëzve. Pse vallë u përmend këtu përgujimi, çfarë ka lidhje me magjinë? Normal se dhe ata që përgujojnë janë ndoshta më të këqij se magjistarët. Dhe për këtë transmetohet nga dietarët e hershëm se le të thonë se ai që bën dëm me përgujim për një orë e bën
Zotin as të madh sa magjestari për një vjet. Do thot, përgujimi është një mashtrim dhe magjia është mashtrim. Në këtë aspekt është krahasuar dhe është bërë një analogji nga se përgujimi është një faktor i cili sjell përçarje dhe mund të vijë deri tek gjakderdhja mesin e njerëzve, te prisha e zemrave. Dhe kështu është edhe magjia, që sjell gjakderdhje, sjell mbytje, sjell bojkot dhe përçarje të zemrave mesin e njerëzve. Pra, përfundimi i këtyre dy mëkateve sjell rezultatin e njëjtë. Pra, mbytje, përçarje dhe largim nga udhëzimi i drejtë. Dhe në fund ka përmendur një hadith të transmetuar nga Abdullah ibn Umeri radiallahu ta'ala anhuma, ku profeti sallallahu alaihi wasallam thot: inna min el bejani la sihra. Vërtet, nga oratoria, sqarimi mrekullueshëm, ka magji. Në këtë çështje duhet ta kemi parasysh një gjë. A është çdo sqarim që elaborohet në mënyrë të mrekullueshme, me një elokuencë, me një oratori që fascinon dëgjimin, a mund të quhet si një veprim i urrejtur, i qortuar nga Islami? Ktu ka sqarim. Nëse oratoria e shprehur në mënyrë të mrekullueshme dhe e cila e sqaron hakun të vërtetën dhe e elaboron në mënyrë më të mirë të mundshme që njerëzit me e kuptu dhe me afru njerëzit me i magnetizu drejt së vërtetës dhe me i magjeps me mrekullin e Islamit, kjo oratori është e lavdëruar në Islam. Dërsa jo oratori e cila vjet në funksion dhe aktivizohet për ta ndihmuar të pavërtetën, të kotën dhe për ta luftuar të vërtetën, kjo oratori është prej oratorisë çortuar, nga se të pavërtetën e bën të vërtet, dërsa të drejtën të shtrembër, të bardhën të zezë dhe të zezën të bardhë. Këta njerëz janë mashtrues, ashtu të shushen magjistarët. Lusë Zotin Madhërishëm që të nëmbrojnë nga magjit, nga të këshijat, nga se gjdo gjë është nën urdhën e Allahut subhanu tala, e i cili i mbështetet Zotit të Madhërishëm, Allah e mbrojnë nga të këshijat, dhe për këtë besimtari nuk duhet të leanash dhikrin, të përmendë Allahun subhanu tala, nga se dhikri është një mbroj, është një kështjel që mbroj njëriu nga sytjet dhe veprimet e djelzume, qofshin këta djaj prej njerëzve apo prej gjendve. Lusë Zotin Madhërishëm që të nëmbush gjoksin ton me dritën e imanit dhe të në lërgojnë nga arsirat e kufrit, bidatit dhe mëkateve, dhe të në bëjë pjestar të dinit Islam deri në vdekje. Dhe fjala jo në fundit jetë fjala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Se një në pytje, në pytje.